Pra ishte dhe është Albin Kurti si figurë që lidhe këtë trashëgimi me shtetin modern të Kosovës, jo si mit, po si përgjithësi. Aty ku brezat e mëparshëm luftuan për mbijetesë, ai e vendosi luftën për shtet funksional. Aty ku kishte padrejtësi të normalizuar, ai e vendosi ligjin mbi interesi. Aty ku qytetari ishte i përjashtuar nga shteti, Albin Kurti e riktheu qytetarin në qendër të shtetit. Në udhëheqjen e tij, Kosova kaloi nga një shtet i kapur në një shtet që u shërben qytetarët vet. Shteti i së drejtës filloi të funksionoj, korrupsioni u godit, e veriu i vendit u vendos nën autoritetin e Republikës Kosovës dhe për këtë i detyrohemi dhe jemi borxhli ndaj Albin Kurtit. Qytetarë të dashur, para vitit 2021, na thoshin, duroni pak. Mos prekni në veri. Mos në prishni balancin. Po cilin balans? Balancin me kontrabandën, balancin me krimin, balancin me strukturat paralele të Serbisë. Dhe i tha mjaft i kemi thonë gjatë qeverisjes Kurti 2. Dhe qytetarë, sot pas shumë vitësh, Mitrovica nuk është po problemi. Mitrovica mund jetë zgjidhja. Sot kemi shtet cep më cep, sot kemi ligj për gjithë pa dallim, sot kemi polici, kemi institucione, kemi rend pa pazare. Kjo nuk erdhe vetë. Erdhe sepse lëvizja vetë vendosje. Lëvizja vetë vendosje nuk bëri kompromis me të keqen. Qytetarë të Mitrovicës, zgjedhjet po vinë dhe këto zgjedhje nuk janë të zakonshme. Ato janë zgjedhje mes dy rrugëve. Na duhet të zgjedhjem me 28 dhjetor ndërmjet dy rrugëve. Njëra rrugë është e njohur për ne e 20 viteve të kaluara, pazare, hajni, shteti dobët, e qytetari heshtur, dhe rruga e dytë është rruga tjetër, ajo të cilën e kemi nisur bashk, shteti fort, ekonomi që prodhon, drejtësi që vepron, e qytetar që vendos. Nuk zgjedhim mes 2 apo 3 subjekte politike. Kësaj here në Mitrovic do të zgjedhim ndërmjet të kaluarës edhe të ardhmës tonë që aspirojmë. Të dashur aktivist e të dashur qytetar, asnjë fitore nuk vjen vetë. Asnjë ndryshim nuk ruhet pa angazhim. Prandaj ju ftoj, flisni me familjet e juaja, flisni me fëmijët, flisni me miqt, sepse e vërteta është në anën tonë, sepse Mitrovica e di kush punon edhe e di kush flet. Dhe në fund, duhet t'ju them nga zemra, lëvizja vetëvendosje nuk është vetëm subjekt politik. Është dhëria atyre që nuk dëgjua për dekada, është garancia e së ardhmës tonë dhe Mitrovica nuk do të kthehet prapa. Roft Mitrovica, roft lëvizja vetëvendosje, roft Albin Kurti, roft Republika e Kosovës. E tash, qytetarët Mitrovicës, e kam derën dhe privilegjin, ta ftoj para jush, për një fjalë rasti, kryetarin e komunës së Mitrovicës dhe bashkëkryetarin e listës Guxov Faton Peci.